Federata Shqiptare e Futbollit me në kryeshefin e sektorit të licencimit Eduard Gjini ka zhvilluar sot një workshop me skuadrat e kategorisë së parë. Atyre janë bërë të ditura 5 kriterë dhe 9 pikat e tyre që duhet të plotësojnë për të marrë pjesë sezonin e ardhshëm në këtë kompeticion. Në deklaratën për mediat, Gjini, që është edhe personi përgjegjës në këtë sektor, bëri një krahasim të këtyre skuadrave me ato të kategorisë superiore. Natyrisht, kjo kategori nuk ka probleme të kategorisë superiore dhe ato që luajnë kompeticionet e UEFA-s, pjesën financiare, janë më butë, por ka një problem tjetër, problemin e kriteritit infrastrukturës. Matej Gjini u pyet për licencimin e skuadrave të Superligës, që çështjen më delikate kanë financat. Aktualisht në Superligë, pjesa më e madhe e skuadrave kanë shfaqur probleme të theksuara në këtë drejtim, ndërsa i pyetur nëse do të merren masa për sezonin e ardhshëm, shefi i sektorit të garave deklaroi: Ne do të zbatojmë rregullore, në radhë parë është rregullorja e UEFA-s, pastaj rregullore e Federatës Shqiptare e Futbollit. Dhe në kushtet që jemi, kush skuadra nuk do të plotësojë kriteret, nuk do të marrë licencë, do të refuzohet licenca. Më 31 mars është afati i fundit që skuadrat e Superligës të dorëzojnë dosjen në lidhje me licencimin për sezonin e ardhshëm.